pritje të një ekspertize për të siguruar të ardhmen në fëmijëve të tyre. Dëmet që shkaktoi tërmeti 26 nëndori duket se janë të pafund, aqsa dhe hallet tashmë të banorve. Me kamerën e televizionit Adrianet ndodhemi sot në lagje me numër 12. Pas shpinës time ndodhet ky apartament që ju e shihni. Në pamje të parë duket se ai ka nevojë për riparime, por me kamerën tonë shkuam në brendësi të banesave, ku gjithçka tregon qartë. Banesat janë të pasigurta për jetën e këtyre banorëve, të cilët kanë vetëm një kërkesë, ekspertizë të plotë, ekspertizë profesionale për gjendjet teknike të pallatit. Apartament të pallatit jonë është në pamje të parë duket mirë, por në kamerën është komplet i dëmtuar. Ne nuk kemi pas një akt ekspertize që ka ardhur dhe na ka konsultuar që ne kemi këto dëmtime në pallat. Thjesht unë na u ka vënë një kryq në ngjyrë të verdhë, që do të thotë që pallati është po do bëhet me punime. Rrezikohet vetëm nga muret. Rrezikohet vetëm nga muret, na ka ardhur vetëm një akt mbrëmë nga firma Desla. Dhe ne nuk e morëm parasysh sepse nuk është vetë as adresa jonë dhe as i gjo. Dhe i kishe shumë gabime gramatikës. Kështu që ai që ka kompilu këtë duhet kërkoj gabimet. Ju ndërkohë gjatë kësaj periudhe me atë lloj pallati brenda me ato apartamente nuk mund të rini. Ku keni qëndruar? Jo, absolutisht ne gjithë banorët nuk kemi asnjë, nuk banojmë këtu sepse muret janë gati po bin. Ne biles po çmontojmë dhe gjithë gjërat që kemi, fitojmë çat fitojmë nga ky dëm që na ndodhi. Apartamentet janë të pabanueshme, muret janë të shkatërruar totalisht. Dhe ne nuk kemi pas asnjë akt ekspertize, as diçka që ka ardhur na ka informuar për këtë gjë, ose më nanimu për këtë dëm që ju mos u futit se do rrezikoni jetën e fëmijëve. Siç e shikoni në pamje të parë, ky lloj pallati është i përbërë nga tre sektore. Dhe shikimi vjen në sektoret 1, 2, 3. 1, 2, 3, ju do shikoni që pjesët që kanë marrë më tepër goditje janë pjesët e mesit. Pra lind pyetja, ky pallat me këto blinde jam dakord që si mas ekspertizës që nuk ka një konfirmim zyrtar që ne jemi pronar, bashkëpronar të këtij pallati dhe sot ne gjejmë veten përpara një rruge me fëmijët tonë që normalisht nuk mund të jetojnë më. E gjejmë veten pasi e lloj ndime, pasi e lloj programi, interesimi programi që neve mund të arrim dhe të marim përgjësit, se ku do shkojmë, qa do bëjmë, ku do i qëmë fëmi tonë, ku do flejmë fëmi tonë, do kemi, do jetojmë apo do ikim, do largojmë nga këtu. Pra, si shikoni, pamjat nuk reflektojnë po të vini në banesat tona. Banesat tona sot janë në një gjendje shumë më kritike se sa ato që paraqiten. Dhe mund t'ju them shumë mirë që banesat tona janë të pabanueshme. Dhe çdo pjestar joni ka investuar në këto banesat. Unë jam dakord që mund të bohen që të gjithë riparime. Dhe po duhet me u analizu këj palat. Dhe mu më lind pytja sot,
kush është ai që më jep një përgjigje eksakt që ky pallat mbahet në këmbë? Sot kush është ai që më jep një përgjigje dhe më thotë që fëmijët e mi një të nesër janë sigurt? Sot kush është ai që më jep mua shpresë për me jetu? Pra, ju lutem shumë, ky komunitet pret sa më shpejt një përgjigje eksakte, zyrtare, dhe mos merrni më ato që na boni Zoti, mos na krijoni dhe ndjesi të tjera. Ju lutem. Pra, çdo njeri që shef këtë video mund të krijojë një ide jo dhe aq eksakte në ndjenjat tona, në faktet tona dhe në atë që ka ndodhur sot. Sot dhe ne vazhdojmë po sot jetojmë këtë 26-ën, e jetojmë çdo ditë, çdo natë, çdo sekond që ne jemi.